Dhe nga rastit të ndalem të një lajmi fundi duke qenë se gazetari vjetër kronike, një mësuese në një shkollë nënvjeçare në Tiranë ka lajmëruar prindrit e nxënësve të një klase pasi është identifikuar një substancë që ka formën e një çamçakëze dhe që përdoret nga disa nxënës. Mësuesja ka konstatuar se nga përdorimi i këtij çamçakëzi, fëmijët të pësojnë një gjendje përgjumie dhe është e dëmshme. Pas denuncimit në rrjetet sociale, policia ka nisur me njëherë verifikimet se për çfarë bëhet fjalë. Mesazhi është dërguar në grupin e klasës ku janë edhe prindër, por gjithashtu edhe mësues. Ja, jemi me foton e cila tregon atë që mësuesja e cilëson si një çamçakëz, mbasi përdoret nga nxënësit e klasës, krijon një gjendje përgjumie. Pra, le themi, është një drog që sjell një gjendje të caktuar fizike. Poli, ke një koment mbi këtë? Po. Po, është fix fare, doli fix për atë gjithash në fund. Për këto duhet të flasim dhe ne në studio, sepse nuk është një rast që ka kapur mësues. Është bërë epidemike. Është bërë epidemike droga brenda dhe po futen drogra të rrezikshme. Poli, ke informacion për këtë? Çfarë është kjo? Se unë nuk e kisha parë më parë. Po, çfarë është kjo? Po nuk dua, po e di që është e përhapur shumë dhe është në dieni dhe policia e shtetit edhe ka dhe hetime. Është e përhapur shumë, vjen nga Kosova. Po? Është një drogë e cila ju shkakton të vjella, ju shkakton madje edhe deri të ka ndalë dhe video, i kemi botuar dhe neve dhe deri në rani të fikti. Do më thënë kryojnë një ashtu, do më thënë është drogë sintetike, po është shumë e rezikshme dhe po përdoret masivisht, sidomos në gjimnazet, por ka zbritur dhe të shkollat nëndvjeçare. Nuk është një rast i shkëputur. Bravo i qoftë asaj mësuesës që e kanë denoncuar kështu, por në fakt policia e shtetit anti-droga është në dieni për këtë lloj epidemie, ka disa muaj që është futur kjo lloj droge. Dhe të mendosh që nuk ka asnjë muaj nga shfaqja e kryeministrit me policën në përshkollat, cilët nxori programin e policimit dhe ruajtjes shkollave që do ishte me vëmendje më të. Pra nuk e parandalojnë policës për ndarjen e kësaj droge, po thuam igjen. Po, absolutisht, për aq kohë sa ne kemi këtë fenomen, është duket që janë edhe këto raportet me disë spektaklit të kryeministrit me policë dhe me leduole dhe me konferenca, duket që nuk e zgjidhin problemin në teren.